Fokusohemi edhe njëherë te zhvillimet politike. Në zgjedhjet e 30 qershorit ka hyrë në garë me shpejtësi Partia e Re, formuar vetëm pak javë më parë, Bindja Demokratike. Ajo do të paraqitet në zgjedhje me 25 kandidat për kryetar bashkie, ndër të tjera edhe në Tiranë, si dhe me lista për këshilltar të bashkive në rreth 50 bashki. Kjo paraqitje është ishte ndoshta një surprizë, por në të njëjtën kohë edhe një telash për Partinë Demokratike të Lulzim Bashës, i cili nuk e ka fshehur armiqsin me këtë aksion politik të vrullshëm të Astrit Patozit, i cili sonte është me ne në studion e lajmeve. Mi mbroma, mirë se keni ardhur. Mi mbroma, mirë se gjeta. Zoti Patozi, pra një hyrje në garë për 25 kryetar bashkije, për këshillat bashkiak në rreth 50. Në fakt janë 27, domethënë, po pak rësi ka numri. Janë 27. Okej, okay, atëre ky është përbën një lajm, nëse mund ta them sot për sot. Janë 27 sepse i shtohen dy kandidat tjerë, njëri për cilëve është në Finiq, kryetari i bashkisë aktuale, i cili ka kandiduar si i pavarur kundër një kandidati të Partisë Socialiste, dhe ne e kemi shpallur që në fillim si parim ton që çdo kandidati kundër qeverisë ne e mbështesim, nuk e rivalizojmë dhe se s'duam të çajmë votat e opozitarëve. Dhe vetë Finiqit? Kush është tjetër? Është edhe një kandidat në Mallakastër, i cili ka kandiduar, por ne si parti jo si parti e re, jo është kandidat jon. Është juaj. Po si parti e re, informacioni erdhi me vones. A dakord. Kështu që janë 27, janë 27 kandidat dhe rreth 50 diçka më shumë për këshillat bashkiake. 54 apo 55 diçka e tillë. Zoti Patozi, gjithsesi kjo është një hyrje e vrullshme për disa të tjerë ndoshta një aventurë, por për Astrit Patozin çfarë është kjo garë? Kjo është vizioni ynë që kemi për politikën, vizioni ynë që kemi për Shqipërinë së nesërmes, dhe është një projekt i ri politik i cili nuk ka filluar sot, po është kristalizuar sot. Pra, është një lëvizje politike që ka nisur në vitin 2017, ashtu quhetra lëvizja për ngritjen e Partisë Demokratike, e cila pas 2 vjetësh solli këtë rezultat që është Bindja Demokratike. Ju jeni sot në këtë stad, ndërkohë që keni një, në mënyrë konstante kundër Partinë Demokratike, ish partinë tuaj. Dhe po e perifrazoj pak, për Partinë Demokratike, bindja juaj demokratike, pra është thjesht një opozit fasad, është një patëric për në zgjedhje me synimin për të zbeur mungesën e opozitës së vërtet. Pra jeni në një arenë, në kjo është betejë. Cila është përgjigja juaj? Përgjigja jonë është që ne, kauza e kësaj force politike është antisistemi. Në një farë mënyrë ne kemi dalë në tregun e ideve, në tregun politik shqiptar, kundër partive të mëdha, në një farë mënyrë, të cilat sipas nesh mbajnë në këmbë sistemin, megjithëse duan t'i qerrin syt njëra tjetrës, kur vjen puna te sistemi e mbajnë njëra tjetrën. Pra ne jemi kundër këtij sistemi politik, i cili si pas nesh prodhon përbinqa, dhe koha e ka provuar këtë në shumë raste, dhe ne mendojmë që Shqipëria ka nevoj për një sistem të ri, pra për një reformatim sistemit politik, dhe kjo është kauza e Bindjes Demokratike, dhe pjesëmarrja jo në zgjedhje, në këto zgjedhje, me shpeci, është një farë mënyre edhe prova jo në parë, për të reguar që jemi të ndryshëm nga dy kampet që sot janë në armisi për vdekje me njëri tjetërin. Zoti Patozi, ju sot thoni që ky sistem prodhon për bindësha, po dikush mund t'ju kujtoj juve, Astrit Patozi, që deri dje ishit pjesë e sistemit, keni që numri 2 i Partisë Demokratike. Atëre, çfarë i thoni ju këti? Atëre, unë i them atyre që askush nuk mund t'i kërkoj dikujt që të bëj njëkohësisht edhe pushtetin dhe opozitën. Sa kohë kam qenë Partinë Demokratike, sigurisht kam pasur përgjegjësitë e mia, për aq sa kisha rol, ka pasur tjerë që kam pasur edhe më tepër. Unë jam nga ata njerëz që i kam marrë përgjegjësitë e mia dhe i kam shprehur përgjegjësitë e mia, nëse të tjerët nuk i kanë bërë, nuk është problemi im. Pra Partia Demokratike ka pasur defektet e veta, ka pasur përgjegjësitë e veta për këtë sistem, ka qenë bashkautore në një farë mënyrë me Partinë Socialiste, pra ka qenë një marrëveshje sipas me e gabuar për ta quar sistemin në kryetarokraci, dhe kjo solli këtë deformim shumë të madh që ne po atakojmë sot. Pra unë kam marrë këtë përgjegjësi, kam qenë vitin 2013 që e shpreh këtë qartazi në parlament, në çdo debat publik,
në Facebook e kudo, domethënë në rrjetet sociale e kështu me radhë. Zoti, pra unë e ndjej këtë përgjegjësi dhe mendoj që nuk është çështje personale, kjo është një çështje që është nevojë e shoqërisë. Pra nuk është puna se kam reflektuar unë. Qartë, zoti, shoqëria, shoqëria nuk e do më këtë sistem. Dhe unë për këtë jam i bindur. Fushata zgjedhore në cilën ju keni hyrë tashmë kërkon fonde. Si parti e re me li, ju nuk përfitoni fonde nga ajo që shpërndan shteti, nga torta e dedikuar, e destinuar për partitë politike. Pra, cilat janë burimet financiare të mbështetjes, të bindjes demokratike? Po ç'a burime financiare mund të kemi ne, domethënë, nëse ju mendoni që idet ka nevojë për para apo për burime financiare, ne tani jemi vetëm ide. Pra ne jemi një projekt i prodhuar nga disa vullnete të bashkuara njerëzish që kanë një vizion të ri dhe një projekt të ri politik për Shqipërinë. Dhe ne këtë kemi bërë, kemi afishuar, do bijem fushat edhe do bëjmë një fushat modeste në rast me burimet më të limituara që mund të ketë një forcë politike e re, po ne shpresojmë të rezultati sepse ne mendojmë që nuk e bën diferencën, se po tjetë pra për çështje financiare, qeveria fiton gjithmonë me opozitën. Po nuk ndodhë këshu, sepse vjen një qast që parat nuk të përgjigjen më. Dhe po ju marrë një shembul sportiv. Ajaxi Amsterdamit me 50 milion budget, 50 milion euro budget, që mundi Juventusin me 1 miliard e 700 milion euro budget. Ja ky është rasti. Zoti Patozi, ju faleminderit, ishi sot në studion e lajmeve me ne, ecim tej. Ju faleminderit.